Shqipëria shpall non grata 52 ekstremist grek pas ngjarjeve të sejentes në bulerat të Gjirokastrës gjatë ceremonisë funerale për Konstantinos Kacifa. Në një konferencë të jashtëzakonshme për mediat dhe në daljen e tij të parë si zëvendës ministër i brendshëm, Sandër Leshi pohoi se askush nuk mund të tallet me respektin dhe urtësinë e popullit shqiptar. Shpalljen person të padëshëruar në vendin tonë të 52 shtetas të grek, për veprimtari të organizuar në dëm të sovranitetit të Republikës Shqipërisë dhe shfaqje e deklaratës fiduse ndaj rendit kushtetues, sigurisë kombëtare dhe qetësisë publike të këtij vendi. General Sandër Leshi sfidoi ligjërisht shtetasit grek nëse do të përsërisin sërisht shfaqjen e tyre të sejentes në Bulerat. Duke e konsideruar të papranueshëm provokimin sa vulgar, aq të rrezikshëm, që u bë dje shtetit shqiptar e qytetarëve të tij pa dallim nga individ e grupe të caktuara të ardhura nga Greqia, të cilat shpërdoruan respektin tonë ndaj normës tradicionale shqiptare të hapjes dyerve të një familje nzi dhe e kthyen një ritual përbashkues varrimi në një shfaqje të patolerueshme ekstremizmi. Kjo është hera e parë kur shteti shqiptar merr një vendim aq të ashpër ndaj shtetasve grek. Këta njerëz dhe të tjerë që po analizohen nga agjencitë tona të sigurisë lidhur me shfaqjen e djeshme ekstremiste në fshatin Bularat, nuk do të lejohen të hyjnë më në këtë vend sipas përcaktimeve përkatëse ligjore. Askush s'duhet ta marrë urtësinë tonë për dobësi dhe asnjë huaj s'mund të shkel ligjin dhe traditat e mikpritjes këtij vendi pa u përballur me pasojat. Faleminderit.